ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Izraeli shpall gjendje lufte, goditet nga Hamasi, mbi 40 të vrarë dhe 780 të lënduar. Bashkësia ndërkombëtare denon sulmet në Izrael. Kosova shpreh solidaritet me popullin izraelit. Në Kosovë arrin 85.000 doza të vaksinave kundër gripit sezonal. Vaksinimi fillon nga java e ardhshme. Moti sot kryesisht me diell, temperatura më e lartë 25 gradë Celsius. Nesër vranat dhe merre sheshiu. Të nderuar dëgjues, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju në vazhdim jam unë Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Yll Leci, ndërsa redaktore Rezarta Zekaj. Edicionin e lajmeve filloj me zhvillimet e fundit në Izrael, ku atje u shpall gjendje lufte pas një sulmi që u vlerësua si pa precedent nga grupi militant palestinez Hamas. Vjetra izraelit kanë vdekur dhe mbi 700 kanë mbetur të lënduar nga sulmi befasues i palestinezve mëngjesin e së shtunës. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka deklaruar se Izraeli nga sot është në gjendje lufte. Arbenita Marmullaku. Mëngjesin e sotë, mira raketa u lëshua drejt Izraelit duke ndezur sirenat e sulmit ajror në të gjithë vendin. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu tha se Izraeli është në luftë me militantët e Hamasit që kontrollojnë rripin e Gazës. Ai tha se ky nuk është as operacion as raund, por luftë. Qytetarët e Izraelit, ne jemi në luftë. Armiku do të paguajë çmimin sikur më parë. Ne do të fitojmë. Kryeministri Netanyahu urdhëroi gjithashtu ushtrinë të pastrojë qytetet nga militantët e infiltruar të Hamasit. Kinasi të ashe marek të bitahon. Umblodha kreret e institucionet të sigurisë dhe urdhrova para së gjithash që të pastrojnë komunitetet që janë infiltruar nga terroristët. Kjo aktualisht po kryhet. Rreth 5.000 raketa u hodhën mbi Izrael për 20 minuta nga Hamasi, teksa ka dërguar 10 luftëtar për te i kufirit të fortifikuar të vendit në një shfaqje masive të forcës që e kapi Izraelin të papërgatitur. Numri i të vdekurve në Izrael pas sulmit masiv të Hamasit që nisi mëngjesin e së shtunës ka shkuar në 40, raportojnë mediat botërore. Sipas të njëjtave burime, numri i të lënduarve ka arritur në mbi 700. Komandanti ushtarak i Hamasit Mohamed Deif njoftoi fillimin e operacionit në një transmetim në mediat e grupit, duke u bërë thirrje palestinezëve kudo që janë të luftojnë. Kjo është dita e betejës më të madhe për t'i dhënë fund pushtimit të fundit në tokë, tha i duke shtuar se ishin hedhur 5.000 raketa mbi Izraelin. Ndërkohë sulmin palestinezë ka mbështetur Irani. Këshilltari i Udhëhecit Suprem të Iranit, Ali Khamenei, i ka uruar luftëtarët palestinezë, shkruan agjencia e lajmeve ISNA. Ndërsa diplomacia perëndimore ka dënuar sulmin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë bërë thirrje të dyja palëve të përmban nga hakmarrja. Sekretari amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin ka thënë se Washingtoni po punon për të siguruar se Izraeli ka gjithçka që i duhet për të mbrojtur veten. Presidenti francez Emmanuel Macron dënoi ashpër sulmet, duke thënë se shpreh solidaritetin e plot me viktimat, familjet dhe të dashurit të tyre. Ndërkaq ministri i jashtëm gjerman tha se dhuna dhe raketat kundër civilëve të pafajshëm duhet të dalën tani. E presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen e përshoi sulmin si terrorizëm në formën e tij. Edhe krerët shtetëror të Kosovës dënojnë sulmin kundër Izraelit. Presidentja e Kosovës Gjosa Osmani ka shkruar se Kosova është e tmerruar nga një sulm i tillë dhe vrasja e civilëve të pafajshëm. Shefja e shtetit ka thënë se Kosova shpreh solidaritet të plot me presidentin Isaac Herzog dhe se lutjet janë për familjet e viktimave. Edhe kryeministri Albin Kurti tha se Kosova qëndron me Izraelin pas sulmeve terroriste që ndodhen atje. Republika e Kosovës dënon pa më dyshje sulmet e sotme terroriste kundër shtetit të Izraelit. Ne dënojmë të gjitha aktet e dhunës dhe qëndrojmë në solidaritet të palëkundur me të prekurit. Solidaritet me popullin izraelit ka shprehur edhe Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës. Mendimet tona janë me viktimat, familjet dhe të gjithë Izraelin, thuhet në deklaratën e MPJ-s. Sulmin ndaj Izraelit e ka dënuar edhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memri Krasniqi, e ai i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Edhe Lidhja Demokratike e Kosovës ka dënuar ashpër sulmin. Sulmet të tilla terroriste janë të papranueshme dhe i dënojmë fuqishëm, thuhet në reagimin e tyre.
Pas sulmeve në Izrael, ambasada e Kosovës në Izrael ka publikuar numrin emergjent për të gjithë shtetasit e Republikës së Kosovës që aktualisht janë në shtetin e Izraelit. Të gjithë shtetasit e Republikës Kosovës në shtetin e Izraelit këshillohen që të ndjekin udhëzimet e autoriteteve lokale izraelite dhe të kontaktojnë për çdo rast me ambasadën e Republikës Kosovës në Jerusalem. Presidentja Vjosa Osmani në kuadrë të takimit të Komunitetit Politik Evropian ka takuar përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian Josep Borrell. Përmes një postimi në rrjetin social X, presidentja Osmani theksoi se me përfaqësuesin e lartë të BE-s ka diskutuar për aktin e agresionit të Serbisë kundër Kosovës. Serbia duhet të mbajë përgjegjësi për shkeljen e qartë të nenit 3 të marrëveshjes së BE-s të 27 shkurtit, e cila parashikon detyrimin për të përmbajtur nga snimi ose përdorimi i forcës, ka shkruar presidentja Vjosa Osmani. Edhe kryeministri Albin Kurti ka kërkuar reagim më të ashpër ndaj Serbisë, të cilën akuzon si pjesëmarrëse të drejtpërdrejtë në sulmin e grupit paraushtarak serb në Banjskë të Zveçanit me 24 shtator, ku mbeti i vdekur rreshteri i policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Kurti ka thënë për Sky News se sulmi ishte i orkestruar nga Beogradi, andaj duhet reagim më i ashpër ndaj Serbisë. Arbenita Marmullaku sërish. Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka thënë se me 24 shtator Serbia u përpoqë të niste një luftë të re në rajon, por dështoi në këtë synim pavarësisht se solli në territorin e vendit tonë për rreth 80 persona të armatosur rënd para ushtarak terrorist dhe kriminal në manastirin ortodoks të Banjskës në Zveçan, ku vra rreshteri i policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Ata donin të fillonin një luftë të re sepse donin të destabilizonin Kosovën. Ky akt agresioni paraqet synim të integritetit tonë territorial, të suverenitetit shtetëror dhe sigurisë kombëtare, ka thënë Kurti në një intervistë për Sky News. Kurti ka thënë se është më mirë të përgatitemi për përpjekje të ngjashme në të ardhmen, e për të cilat duhet të sigurohemi se ata do të dështojnë përsëri. Serbia nuk është një vend demokratik, ata kanë një regjim autoritar dhe presidenti i Serbisë është një autokrat famkeq, kështu që është e pamundur që gjëra të tilla të ndodhin pa dijen e tij, ka shtuar Kurti. Ai tuti ka thënë se nuk ka asnjë mundësi që sasia që madhe armatimit që kishte grupi terrorist serb të bëhej pa përkrahje në Serbisë. Prokuroria jon tani ka prova se ata kanë mbajtur edhe dokumente bashkë me këtë armatim të rënd. Municioni dhe armatimi që ka vlerë mbi 5 milion euro është prodhuar në dy fabrika ushtarake në pronësi të Serbisë, ka deklaruar kryeministri Kurti. Kryeministri Kurti ka kërkuar që Radojçiç të ekstradohet dhe të gjykohet në Kosovë, aty ku edhe e kreu krimin. E për Sky News ka folur edhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Ai ka thënë se nuk mund të ekstradoj Milan Radojčićin në Kosovë sepse nuk e njohin Kosovën. Vučić ka prezentuar detaje të reja nga dëshmia e ish nën kryetarit të listës serbe se një pjesë të armëve përveç Bosnjë-Hercegovinës dyshohet se i ka bler edhe në Serbi dhe Kroaci. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube. RTK Radio. Në Kosovë kanë arritur 85.000 doza të vaksinës kundër gripit sezonal dhe nga java e ardhshme do të fillojë vaksinimi për qytetarë në të gjitha qendrat e mjekësisë familjare. Zyrtarë nga institucionet shëndetësore të imunizimit u kanë bërë thirrje qytetarëve, sidomos personave më të moshuar, që të vaksinohen për të mbrojtur nga gripi sezonal. Albulena Bytyç. Në të gjitha qendrat e mjekësive familjare nga java e ardhshme do të fillojë vaksinimi kundër gripit sezonal. Kërkesat për të vaksinuar janë të mëdha, sidomos nga moshat e shtyra. Qytetarët thonë për Radio Kosovën se presin të vaksinohen shumë shpejt me vaksinat kundër gripit sezonal. Vjet e mora, se vjet haleja. Jo, s'kemi mora, haleja, duhet me mora. Jo, vishkojnë a njësër. Të vjet jo, valla. Jo, haleja, duhet me shumë. Me për haleja. Ju, alo, pres të ashtë i me shku me ma. I ku morën të gjitha për para, para 5 vjetë e 6 që i marë. Mu pëm bro, pëm dohë. Se s'kara. Fajk Hoti nga Instituti Shëndetit Publik theksoj për Radio Kosovën se programi i vaksinimit si vjet njës me herët dhe shkala e mbulushmeris për vaksinat kunder gripit sezonal do tjetë më lartë. Si pas ti, qytetarët do t'ken mundësi të marrin me herët vaksinat dhe të kryojnë imunitetin e mjaftueshëm për të parandaluar gripin. Që nga jo vashme qytetarët osa që resht grupet e rrezikut që janë të moshuarit, personat me mundje kronike, shtat zonat dhe fëmijët me indikacione mund të vaksinohen sepse vaksina tashmë janë duke u shpërndarë në përgjithësi të vaksinimit në komunave që nga hona e tutje
këtë rrezikut mund fillojnë që të vaksinohen kundër gripit sezonal. Për Shqipëri janë siguruar 85,000 dozat të kësaj vaksine që besojmë që është e mjaftueshme. Edhe nga Ministria e Shëndetësisë kanë konfirmuar për Radio Kosovën se vaksinat tashmë kanë arritur dhe nga java e ardhshme këto doza do të jepen për qytetarët në të gjitha komunat e Kosovës. Vaksinimi kundër gripit sezonal mund të bëhet çdo ditë pune në njësitë e vaksinimit në kuadër të qendrave kryesore të mjekësive familjare në çdo komunë. Ministria e Bujqësisë këtë vit pritet të ndajë 24 milion euro për grante në bujqësi. Thirrja për aplikim akoma nuk është hapur e kjo ka shqetësuar Bujqit. Nga ministria kanë thënë për Radio Kosovën se programi për zhvillim rural është në konsultim publik dhe se pas përfundimit të afateve ligjore do të shpallë thirrjet për aplikim. Pajtim Çuni. Ministria e Bujqësisë ende nuk e ka hapur thirrjen për aplikim për grante për Bujqit. Programi për zhvillim rural 2023 akoma nuk është bërë publik, ndonse ministri Fatom Peci kishte paralajmëruar se në pjesën e parë të gushtit do të aprovohet programi për grante. Në javën tjetër ne si qeverinë këtë rast si Ministria e Bujqësisë presim që të aprovojmë edhe programin e granteve për vitin 2023, në të cilët vlera monetare do të jetë rreth 24 milionë euro. Radio Kosova ka pyetur Ministrinë e Bujqësisë se kur pritet të bëhet publik programi dhe të hapet thirrja për aplikim për grante. Ministria e Bujqësisë e ka hartuar programin për zhvillim rural dhe aktualisht është duke u vazhduar me hapat tjerë ligjor për finalizimin e këtij programi. Në kuadër të këtyre hapave tani edhe udhëzimi administrativ i PZR-s 2023 është në konsultim publik dhe pas përfundimit të afateve të parapara ligjore, ministria do të publikojë këtë program dhe do t'i shpall thirrjet për aplikim. Kam bërë të ditur nga Ministria e Bujqësisë duke mos treguar ndonjë datë se kur mund të shpallet thirrja për aplikim. Ndërkohë, Bujku Mehdi Bresila i tha Radio Kosovës se ministria është vënuar me shpalljen e thirrjes për aplikim. Është shumë e vonesë, jo pak po shumë e vonesë, do të dalin sa më shpejt, ne do të njoftojmë, do të thirrim në takime, edhe në ato takime që s'më dhanë, se na dimi për me bë kritere. Nuk din vetë Ministria e Bujqësisë, sepse kriteret duhet vinë prej kërkesave tona. Ndërsa kryetari i Federatës Sindikale të Bujqësve Tahir Tahiri kërkon që të mos vonohet edhe me tutje hapja e thirrjes për aplikim për grante. Duhet fillohet edhe pse është shumë vonë, me zëdhate, bujqët janë pregadit, bujqët i është ndamë, nëse ky bujqët nuk realizohet dhe në fund vitit, aj nuk e dija ka mundësi më vonë, më qëtëzua, sepse çdo investim do plasim parave e humbë drejten që të qëtëzua vitin arshë. I vitin e kaluar, thirrja për aplikim për grante ishte hapur në fillim të muajit korrik, ndërsa viteve paraprake, kjo bëhej edhe më herët. Kryeministri Albin Kurti mori pjesë në konferencën shkencore ndërkombëtare me titull Sfidat dhe perspektiva e bashkëpunimit ekonomik Kosovë-Shqipëri dhe rajon, e cila po zhvillon sot punimet e ditës së dytë dhe të fundit. Në një komunikat për media thuhet se kryeministri Kurti ka folur për raportet dhe bashkëpunimin ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, duke theksuar se gjerë më tani janë nënshkruar gjithsej 184 marrëveshje, protokolle e memorandume. Ai ka theksuar nevojën e rritjes së shkëmbimeve tregtare dhe investimeve të reja. Lajme nga bota. Një tërmet prej 6.3 shkallës të Richterit ka goditur perëndimin e Afganistanit, duke vrar 14 persona dhe plagosur 78 të tjerë, tha një zyrtar, po ashtu ka paralajmërime se numri i viktimave të rritet për shkak se është raportuar për rrëshqitje të dheut dhe njerëz që kanë mbetur nën rënojat e ndërtesave. Parashikimi i motit. Sot në vendin ton po mban moti kthjellët dhe me diell, ku temperatura më e lartë e ditës arriti deri në 25 gradë Celsius, ndërkaq për ditën e diel parashikohet të ketë vranësirave në disa vende dhe rreshje shiu gjatë mbrëmjes. Të nderuar dëgjues, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Faleminderit për vëmendjen. Mirëmbrëmje.